Sigurimi vullnetari i pasurive të paluajtshme është një prej zërave me rritjen më të shpejtë në tregun e sigurimeve për vitin e shkuar. Primet e sigurimit vullnetar gjatë vitit 2023 arritën rreth 8.9 miliard lek, 12.03% më shumë se në vitin 2022. Numri i kontratave të sigurimit vullnetar u rrit me 0.01% krahasuar me vitin e shkuar. Vetëm portofolet e pronës për e garancive gjatë vitit 2023 siguruan bi 3.8 miljard lek të ardura në total, apo afërsisht 38 milion euro, një shqivë shumë e lartë krasuar me vitet e më pashme. Vendin e parë në këto portofole e zunë zjarri dhe dëmtimet të tjera në pronë me rreth 64.4% të pasuar nga sigurimi për gjithësisë të përgjithshme me 25.9%. Në portofolin sigurimi nga zjarri dhe forcat e natyres, gjatë vitit 2003, vjetre një rritje prej 15.7% e vëllimit të primeve të shkruara bruto dhe një rritje me 3.7% e numrit të kontratave të sigurimit krasuar me vitin 2022. E me gjitha thë, tregu mbetje dhe vitin e shkuar i orientuar fort nga sigurimet e detyrueshme, par nga këndvështrimi i ndarjes të tregut si pas lojt të sigurimit. I detyrueshme apo vullnetar, prime dhe shkruara a bruto të sigurimit vullnetar zën 38.9% dhe prime dhe shkruar bruto të brutot, sigurimit e detyrueshme zën 61% të totalit të tregut. Primet e sigurimit të detyruash e motorik gjatë vitit 2023 arritën rreth 13.9 miljard lek ose 6.9% më shumë se në vitin 2022, duke vijuar të mbeten përgjegjës për peshen më të madhe në treg. Produkti më të përlë e në vitin 2023 pati një rritje për 8.2% të vëllimit të primeve të shkruara bruto. Kjo është qërua edhe me një rritje të numrit të kontratave për 9.2% krasuar me të njëtën periut të një viti më parë.